Mirë mbrëma shikuesndërum. Jeni me emisionin Kendrës, ë? Kendrë rrjetet sociale. Kendrë rrjetet sociale. Edhe sonte po vazhdojmë të lexojmë postimet më interesante 24 orëve të fundit në Facebook, Twitter dhe Instagram. Ky grup i pyetje përgjigje për maturant na ka bërë një farë burimi i mirë i informatave për emisionin ton. Po, më ka bërë përshtypje ky postim i Albanës, e cila po thotë: "Përshëndetje. A mundet dikush më të tregu recetën për petrolla me qum?" Te maturantat. E Ismaili ka bu një tweet ku i ka marrë këtë foto dhe ka shkru: "Po, dhe që merë petlën, është tinu një 5 minuta, e në zero dhe buhet petla që." Mora klitë kjerëm njoni për publikon fotografi në veturës ti, një vetur do gjaj vjetër, dhe për shkruun: "A ja vlen me investu në të me andru motorin e mërshu pak e do fel në esene, a ja vlen?" Tash një marakli tjetër pi komenton: "Ja vlen me lëshu pak marakli, ama me mujt me lëshu prej katit 4. Labinoti ka një postim në Facebook i cili më ka pëlqyer dhe që ka marrë shumë like, apo thot: "Burr nuk është ai që e bën telefonin me pasport. Burr është ai që i thot gruz, lexo ma me zaçat mesazhet që merr." Shenja rrugore e ÇKUK-s, institucionit shëndetësor që keni shnosh deli smut, u modifiku nga dikush, ÇKUK e ka hekë qëjen, ka bu kuku. Që të shajen, garant e ka qitë ministri sa i ka marak në përpëstime. Ku? Ni e ashtu quaj turfore e Facebookut që pi lexojmë shpesh, po thot student, profesori po thot studentes: "Pse nuk e përgatit për provim?" "Prof, më ka vdek gjyshja, s'ka mujt me mësu." "Pranon në ngushllimet e mija, qeni shtasqe." "Prof, a bon te që bëse farte kam pashtë." Sigurisht ata që shikojnë shumë filma, e kam po edhe filmin e G.I. Joe's, ku dy personajët kryesore janë Storm Shadow dhe Snake Eyes. Ta është një manjak, po shumë manjak filmav, ku shumë ma i fort i pikëtjën e dyve. Ti kusht tjetër pi komenton, afrem roboti. Procesi synetik se ndrit është një proces shpes shqetsues, i cili po, di në banorë të ndryshëm të Republikës e Kosovës dhe jo vetëm i bo të friksuar nga jo që i pret. E kemi pas edhe rastin e Lobit që ka godit synetin e pa lekat dhe gjerëzdejtajt. Po më ka pëlqyë një postim në Facebook që përthët kur e kuptan që den me ta prej pecin edhe ilustrimi. Në një grup në zonë sa të shkohës mesme, një në zonë së po shkruun, kush do që ka foto të klasës, le t'i dërgon në grup. Foto që e ndolë bashkë, tash një në zonë së pja dërgon foto në klasës. Pyetja e në radhës në Facebook ka qenë: "Nëse kishit me pas një superfuqi, cilat dhe tishtë ajo dhe qush kishit me shfrydzu?" Edhe kena marrë komentet shumëta dhe komentet mira. Dritoni po na thot: "Me mujt me zavëncu djelin me një truq pare. Bile gjatë herë dhe shken starisht i shvetetu që to ka si dhe tretë pare." Pësë, na mytë interesi, o njerëtë. Ola, po. Shpëtimi e ko një komend për mu. Ka shkru: "Me ja lidh flokt bistek e mbritit." Shpëtim të premtoj që ku mi prejpë qëtu për para se e di që më kanë rënë sy. Argjendi po na thot: "Me mujt më bo shumë i vogël edhe me him frigorifer, edhe me pa anale drita kur më shelet frigorifer." Do më thonë ka mujt me zjedh për këtë botë, së të në mundësi që me bo, e ka zjedh kjo pjesë si, rejtë. Si ajë gjakovari që jë kishë pas shumë dritë në frigorifer, nësë me argju. Lavdimi ka shkru për superfuqinë e ti që kështë dasht me pas: "Nëse rastësisht e kisha pas për me fluturu, veç i kisha jetë njëherë për tjetë fap e të Kim Kardashianin njëftarë sënëtë." Që të fap mund është dhe në shpi, fap, fap, fap. Lirimi po na thëtë: "Me prunë Kosovë asit Shqipnis, hajde një petula me mjallë, letra, bëgjozi, fara, kikirika, krem, plajë, vaj, plajë, red bu." Arjaniti ka shkru: "Me i bashku dhëmët e dzenit." E këto foret me martesën e Meliatës të Tërmkollit nuk po bëhen bajat kur po gjet, sepse kushtrimi na ka thënë me martu Meliatën e Tërmkollit. Fisniki ka shkru: "Me mujt me zhet banesa të lira në fush Kosovë, me i bledh, me lëshu me qira, me bo pare të nejtë." Andra e kërejtë. Sekret Kosovarte ka këtë ndër të ka moqme.
flamuri po na thot, me bo kopje vetën teme dhe me shku në punë me më zavencu. Se në dy që e këmë bo kopje. Dardan! Gazetarët tanë kanë shku në teren Ferizaj, që na kanë përgatit për atje, i shohim videon në vazhdim. Unë jam i Flisht, unë jam i Prisht, japi 53 milion bek të lenkës në Smanin, heq. Kështu kishë me dhëmë pali, ta shohim dhe shabunatojnë qytetarët e Ferizajt, rrëth kësaj, ndërëm, heq! Po brejtën, s'ka fajnë. Pritej e së bo me jep intervista. Aje lodhë, si ki kalu, aje mirë, aje rahat. Kryetorit unë presidenti Kosovës ashim tha që i shku me qërapat leshta në Kongres Amerikan. Si e komentoni ju këta? Po, ikon i ftaf, se pi luftës ka shku direkt, për qëta? Përshëndetje. Si keni qenë? Mirë, faleminderit. A përdoret zakonisht ky krum i lakpucat, a çfarë është ideja? Po përdoret, duhet më përdor kanëherë. Arren lisje dhe pa e mojt. Qytetarët në ndërun, dhe më thonë e dini që njoni për probleme më atë ndojë nërë që e kanë posë në Ferizaj në kumë semafora. Për e të parë, dhe më thonë, ku i kanë posë semaforat në Ferizaj, flitet që i kanë ujitë, nuk kanë di që kanë. Aksidentet normalisht në kohën numër i madhit, rritë në vësës, nuk e mësu më nëllë në të kuqën në gjelbërt, po gradualisht i kanë mësu. Semaforat ku i kanë bo për e të parë në Ferizaj? Po. Qa keni thonë, dy fjallë të mirë apë i semaforat? Mirë kanë bërë që i kanë nu. A është jeta ma mirë asë në Ferizaj ku e në konë semaforat, do më thonë atë tashë? Ja, ja, Allah, ku e në konë semaforat, ma mirë. Pa ndirë që. Hajde. Ja, vetë në i sara, se kom qafë me do në televizor shumë. Ku shjetë e ndërru? Po, ne jam mësafer të. Po, po. Njëk me amën. Dy fjallë të mirë apë i semaforat, në falë? Ja, s'ka fjallë të mirë. Hashimin për me kam vro kundrat, këtë kumë gjakja kam bo. Dilni, trajtoni tema që shdojt me popull, më zbëni hajgore këtu se president e keni. Nja, nuk i kem një qenë, t'i shkon zavënës minister, dhët njëri. Apo gjunak i shqit një fëtë një postem, krejt kumë vorë kam bo. Mëni se se zërën... Zërën, qabulluna si televizion, mi a bleni par kuca, qka? Mi a bleni par kuca, po vesh një president e keni dhe kështu që me morë ma serezisht këtë par pune. Me dalë me shku mu interesu, se t'i shkon zavënës minister, tjetër ma bëjt u kënë. Përshëndetje ndërëm, se nga ka ndodhë që dhe nga ndodhë nga përshështë, a bën një pytje të shkurt. Po besoj që jeni informun për ngjarjet edhe zhvillimit e fundit politike në Kosovë, ku qeveria Kosovës tash ka ndo 53 milion euro për bekte lenken. Si e komentën ju këto? A këshë mujtë mi investu ato pare për shamull dikun tjetër? Po si jo, ma mirë me investu dikun në arsima dhe gjitha dikun tjetër se sa më bekte lenken. Për shamull, ma ato 53 milion euro a këshë mujtë mi andërtu mi avu një deti qytetit për Ferizajt. Ma mirë sa mi apë dika tjetër. Po detin do është ajo, po këshë mujtën nej ato pare me përdojrë di shkab. Po ashtu bëbëzëj edhe kini ndëgju që në kuadrët kësaj, dhe mëhonë edhe fabrika mësyshit vitë se falimentoj. Këtë dhe mëhonë, a përbjën që Kosova gjithë dhe të ma shumë po ka regres ekonomik? Jo, regres të shku për gjithë dhe të poshtë. Deputeti i Kuvendit të Kosovës, Milaim Zeka, si gjithmonë shumë i kujdesshëm me fjalorin e ti. A i nuk ka guxuar që ta thot fjallën seksat në Kuvend. Për të u bindur për këtë gjën, diqen i video në vazhdim. E,
me korrupcion, me krem, me foqet zeza, os kish mujt Aleksandr Lumezi, me u zjedh edhe nimi vjet, kry prokuror pa aprovimin ambasodave për endimure të Uleksit edhe Tashim Thoqit. Harruat pun, rafsh 10 dit pa shkarku shefi në akuiz bashkim smoken mund dërkomtor në restoran ka thonë e hangër që kë shkoj, e në me hangër tani, shkoj. Këtu ashtë krejt kuloqin dërkomtorve. Une pju tham informacion, kam raport me shkrim, ja dorëzoj kryministrit, raport sekret. Kry prokuroria e Uleksit, zonja Arnall, për pos që ka bo mardhonje intime me një politikanë se s'po guxoj me përmend fjolën seks. Për pos që ka bo mardhonje intime me një politikanë të kalibrit lartë në një vilë në Brezovicë. Në një vilë në Brezovicë. I ka thonë futja Fatmir Limes. Ty bo lezet në krevet, ty thonë futja kjo, ty thonë asoj futja Fatmir Limes. Jump in the air. Ready? Jump. Evanena!